Ja, Luiz 19 Berat ka shpëndar 100 certifikata pronësie për qytetarët. Ndërko, kreu ja Luizni Donald Molishti ka theksuar se Berati do të përfundoj pari procesin e legalizimeve. Të ndjekim kronikën e pregatitur. Bashkim Plepi. Drejtori drejtorisë rajonale të Aluiznit në Berat, zoti Donald Molishti, ka shpërndarë rreth 100 leje legalizimi në fshatrat Remanis dhe Veterik, duke i dhënë kështu fund pritjeve të gjata të dosjeve që flinin për vite me radhë. Arritëm të kishim një punë shumë të mirë pak në për zonën e Veterikut, të Remanicës dhe jemi edhe në pjesën e Starovës. Ka pasur problemet e veta, kjo sezon, por themi që jemi në kodat 95% të mbylljes legalizimit të kësaj zone. Jeni në zonë për të marrë shembul, të pjesa keni pritur të juvim ne, jo të na vini ju të këne. Kemi bërë si që të procedur që ju kemi ardhë juve dhe ju kemi thënë, derë më derë. Kemi mundur të bëjmë punë shumë të mirë, pakën për në qa faze kemi marrë drejtorinë dhe ku e kemi sjellë. Dhe edhe një 6 mujorin që i kishim të analizës, jemi paktën të eterë më shpet nga që ka qenë partia më përpara dhe 4 erë më shpet nga që ka qenë drejtori para me. Që do të thotë jemi me ritme të shpeta për të mbyllur të proces legalizimi. Kështu që ju paktën ju falenderoj për durimin që keni pasur. Qytetarët e kanë falenderuar drejtorin Molishti për përshpejtimin dhe përfundimin e procedurave. Përshëndes të gjithë stafin e Aluizmit, ka vishen një dyta herë atje dhe nga ka përri shumë mirë, njës të këtëruar. Ta me, ashtu si që ka i është. Edhe sukses në punë juve si drejtorë edhe së të mirë, vjetë të mirë. Sukses në punë, një nga përgjimit, eshe dhe kërë. Në vikëna, në vikëna, Nëndjet e 5% e dosjeve në këto fshatra kanë përfunduar procesin e legalizimit në një shpejtësi rekord dhe pritet që shumë shpejt të përfundoj edhe pjesa tjetër, duke ju afruar kështu objektivave të vendosura nga drejtori këti institucioni, zoti Donald Molishti, që Berati të jetë qyteti parë që do të përfundoj legalizimet në kuotat 95%, objektivat të cilat janë deklaruar më parë nga veta i në emisionin Studio Plus në televizionin Berati në muaj maj të këti viti.